Një varë kërkesash e ankesash, ata duan që qeveria t'u kthejë domosdoshmërisht parat vetanake. Nisur që nga çështja e tetit diskutueshme, e tatimit në pronë, si edhe mundësia e faljes së 100 eurove përmes ligjit, komunat janë gjendur në situata të pakëndshme, ka shi qytetarëve, sepse dihet se një kompetencë e tillë nuk i takon komunave, kemi kërkuar që të hyrat vetanake të komunave të bartën komunave në pajtim me vendimarrjen e Kuvendit të Republikës Kosovës, për ashtu që të gjitha fondet e pashpenzuara të komunave të mbeten të bartën tek buxhetet përkatëse komunale. Komunat gjithashtu, një nga sfidat kryesore kanë edhe mungesën e pronave komunale. Shumë nga pronat që gjenden në territorin e komunës përkatëse kanë pronësin apo menaxhohen nga Agjencioni Kosovar i Privatizimit dhe Agjencia e Pyjeve të Kosovës.